ndryshimet në qeveri këtë herë do t'jemi edhe me kolegen Klesiana Omeri. Klesiana? Po, Aida, në fakt, ashtu si që kemi njoftuar edhe në përmjet informacioneve të fundit që kemi dhënë, Kryeministri Edi Rama ka bërë sërish lëvizje në qeveri, kjo pas dorheqes që ka dorzuar Ministri i Punëve të Jashtme Gent Cakaj ditën e sotme, një dorheqe e parevokueshme ka theksuar ai, duke falenderuar edhe për gjithë mbështetjen që është dhënë deri më tani, por duke specifikuar edhe disa prej punëve të tij. Dhe menjëherë pas marrjes së dorheqes së ministrit Cakaj, Kryeministri Edi Rama në fakt nuk ka vonuar për të gjetur zëvendësuesin e tij dhe ka qenë pikërisht Ministria e Mbrojtjes Olta Gjaçka, ajo e cila do të jetë në krye të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe në krye të Ministrisë së Mbrojtjes. Kryeministri Edi Rama ka menduar si emrin më të mirë të mundshëm Niko Peleshin, i cili në fakt më herët ka mbajtur edhe postin e Ministrit të Bujqësisë. Këto kanë qenë lëvizjet në fakt të papritura që ka bërë Kryeministri Edi Rama dhe vinë 4 muaj para fushatës zgjedhore. Jo pak herë është diskutuar për ndryshime në kabinetin qeveritar, por pas ikjes së Sander Leshajt dhe vendosjes së Bledi Çuçit në Ministrinë e Brendshme, është vendosur sërish që të ketë lëvizje në kabinetin qeveritar dhe duket sikur Kryeministri Edi Rama po riformaton skuadrën e tij për zgjedhjet e 25 prillit, Aida. Kemi pasur një reagim të fundit dhe mos harrojmë që në janar ne presim të tjera procese brenda Partisë Socialiste, të cilat janë jashtëzakonisht të rëndësishme, jo vetëm përse përket drejtuesve të qarqeve, deri tani të paktën drejtuesit e qarqeve kemi të qarqe, pra drejtuesit politik, por do të jenë të dokumentuar emrat të cilët do të jenë në vijën e parë apo deri aty ku mund fitohet një mandat, ndoshta mund të ketë drejtor të cilët do të lejnë drejtori për të futur në fushat. Janë një mori ndryshime që pritet të ndodhin edhe në ditët e para të janarit. Do t'i rikthehemi kësaj, por ndërkohë edhe reagimi jurikim është i rëndësishëm. Është pra ambasadorja e cila ka reaguar pas dorheqjes. Po, Klesiana? Në fakt e ka falenderuar dhe me superlativa ka folur ndaj ministri Cakaj, tashmë ish ministër pasi ka dhënë dorheqjen, duke e falenderuar për gjithë kontributin që ka dhënë në marrëdhëniet mes dy vendeve Amerikë-Shqipëri dhe duke theksuar se ajo çfarë e bën një marrëdhënie të mirë mes këtyre dy shteteve janë pikërisht liderët si Gent Cakaj dhe për këtë arsye i ka uruar suksese në rrugën e tij, në fakt tashmë jo si ministër i punëve të jashtme të Shqipërisë. Në fakt ka qenë një reagim i cili ka ardhur më njëherë pas njoftimit që ka bërë Kryeministri Edi Rama për lëvizjet e fundit në kabinetin qeveritar. Po, Aida. Dhe ndalemi pak tek emra tani, çfarë do thotë Olta Gjaçka tek kjo ministri që merr, duke lënë po ashtu një ministri të rëndësishme, sikurse është ajo e mbrojtjes, roli që ka Shqipëria në NATO e në struktura të tjera të rëndësishme. Si lexohet kjo lëvizje? Në fakt, Aida, duke parë edhe lëvizjet që janë bërë edhe më herët, duke se Kryeministri Edi Rama është duke angazhuar edhe në kabinetin qeveritar të gjithë ata persona, në fakt dhe figurat të rëndësishme të Partisë Socialiste, por që janë edhe në terren dhe që janë drejtues qarqesh që po përgatiten për fushat dhe gjithashtu ka një rol të rëndësishëm pasi duhet theksuar se pikërisht drejtuesit e qarqeve janë ata dhe në fakt të cilët do të kenë kontaktin e parë me të gjithë zgjedhësit e tyre dhe duket se ministrja Olta Gjaçka ka qenë një opsion i mirë, ajo në fakt më herët ka pasur edhe detyrën si ministre e mirëqenies sociale, më pas për të marrë në vitin 2017 postin si ministre e mbrojtjes dhe tashmë si ministre e punëve të jashtme. Po ashtu edhe emri Niko Peleshit në fakt nuk është një emër i cili dallohet për angazhimin e tij në Partinë Socialiste. Aida ka mbajtur gjithashtu edhe postin e Ministrisë së Bujqësisë pas një pauze të shkurtër, i është besuar pikërisht posti i Ministrisë së Mbrojtjes, një tjetër ministri në fakt e rëndësishme kjo. Unë të falenderoj, Klesiana, për gjithë sa sole në vëmëndje, shojmë si qarë të prodhoj dhe janari, se dhe kjo është pra e rëndësishme, ma të do të kemi pun para, për parë gjitha vizit, por mënyrën se të zhvillohet fushata. Të përshëndes, ndërko raportimi është të faqen tonë zvërtare shqiptare.com, së bashku me lajmet të tjera, vendimi kryeministit për bërë të ndryshimet të rëndësishme është lajmet kryesore.
Gjithashtu ka edhe informacione të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Ndërkohë merr kryeministri ka qenë përballë gazetarëve në një le të themi analizë të këtij viti që u mbyll dhe pritshmëritë për 2021-shin. Rikthehemi pas pak.